Jemi afër derisa ju të përgatisni, ne do të aftojmë një bëksier i cili është jetën në Gjermani edhe është në kategorinë 63 kg. Edhe kemi knatësin duke di që e kemi edhe mërgimtar jetën jashtë vendit, si shumë bëksier që janë të famshme me shumë me dërtejt karierë, si që ka qenë Luan Krasnici, pastaj edhe tashmë Haji Krasnici, edhe Valjon Ameti, pritë të bashkohet këtyre bëksierve të sukseshëm. Mirë se ke ardhur, Valjon. Faleminderit për ftesën, mirë se u gjeta. Faleminderit shumë. Para se të hynim në emision, Valjoni e bëj këtë qafën kështu, po thash, do shta instikti e bëksierit, a? Po, kështu e kena pak zgjotin, qafës një ma rahat, ma relax. Ma rahat, kjo intervjist, besej që ki mund di rahat. Mirë se ki ardhë dhe njerë, nga cili vendi Kosovës kje, fillimisht? Mëri nga Mitrovica, nga veriu i Kosovës, po tash 4 vite jetoj në Gjermani. Tash 4 vite jetoj në Gjermani. Mirë, që shë e ki njës pasionin kështu për boksin, në ndërko regjia do i sjellë fotografi të ju? E kom cek edhe në intervjisa tjera, unë si fmi, kam qenë dykur edhe 4-5 vjetë kam ushtu futbol. Prind kishën qef më qu futbol, për shkak se si gjithë shqiptarë që ka qef futbolis me bodjoli. Po mas një kohë muve po është vetën që unë jam për sport, se kisha shumë energji dhe kisha qef sport të luftarok, edhe do më thonë tinza prindit tem kanë shku në boks, pa e dita i heqë edhe tani. Cilë kanë qenë, ose cili ka qenë trenere ju t'i parë, Mitrovicë, se bëse e këtë filluat ju? I kam pasë dy trenera, Mehmet Hajoni dhe Niman Feka, që i përshëndes shumë, kam pasë shkollë jetë zakonisht mirë të boksit, dhe më thonë krahtënve, tash e kam edhe talentin që e kam edhe dhe më thonë, këmë vazhdu dhere këtu ku jam. Mirë, si ju bë puna që të shkosh në Gjermani, edhe besej e përmendam fillim që me të vërtet shumë, ne kemi shumë mërgjimtarë atje, po si të më në Gjermani kemi edhe shumë bëksjerë. Se në Zvicër kemi futbolist, po në Gjermani ka qenë Ljoni, pas taj Haji Krasnici gjë që tash edhe do të aket meqin e ti këtu në Prishtinë. Si ju bë që të shkosh, kishku kështu me jetu fillimisht apo me sport? Po fillimisht kam shumë me vizë pune, gastronomi, komponu gati 3 vite. Në atë kohë nuk më isha shumë e ushtru, për shpesh e rëgjesha dhe një kohë mas trening, mas punës me shku në trening. Edhe, do më thonë, pra është vize e punës që kam shku, e tash, do më thonë, e bëjnë një punë shumë ma pak, për shkak letrave, se endë nuk funksionën ligjë, për shamu për vizë sportit, boksit aty. Do më thonë, e bëjnë një punë, të ikon rrëth, 25 orë njoftë për shkak letrave, ama vazhdimisht e kam boksin, dhe më thonë si profesion. Primare, kështu. Mirë, në cilin klubi atje, që është i prit prej kolegve, kur kishku, sa kam po talent, është boksi ma ndryshë atje, së është boksi profesionist. Po, nërma, atje, edhe amator është boksi shumë i mirë, atje i avancum, po edhe profesionist. Unë jam në klubin e kampionit botës Robin Krasnici, atje fillimisht këmë shuesh për prova, këmë pasë qef edhe me taku personalisht se është ndërë i gjithë shqiptarë me taku një kampion botës, edhe normal, edhe i këmë pëqy si talent, se kam qenë kampion i 5 fish Kosovës, dhe më thonë absolut, edhe më kam pritë shumë mirë, dhe më thonë pa pikin të rejtë se më kam përkro, edhe dhe më thonë i kam dhejtë ashtë 3 ndeshe profesionale, 4 të ndash me 5 kosh që e kemi, e kam, do më thonë, falë klubit RK Boxin gjem aty, falë Robin Krasnici. Do t'flasim edhe për meqin që të da kesh me 5 kush, po më interesën, sa t'alojnë edhe ushtrime, thamë është box shumë andrysh atje, ju një kategorin e letë, si së quët, 63 kg, sa ka konkurencë, kush është trajneri ju e atje, sa e përmisu kërë shku atje, se besej që, sidomos teknikisht atje, i pët shumë rëndësi. Boxi për profesionist është, do më thonë, një hap shumë apara se boxi amator. Boxin profesionist ka shumë treninge matë forta, për shkak se deshjet e para fillesore filloj me 4 runda. Në boxin amator janë vetëm 3 runda. Atë kena një trener nga Ukrajina, do më thonë, Ukrajinasit shquen edhe për talentin, për dijen në box që ka. Edhe atje normal është teknika shumë andryshe për kondicione, për forës është këtë trening tjetër, këtë trening dhe më thëmë maja avancumë se këto shumë. Sa bëksjerë jeni në kljoba të? Kështu bëksjerë që janë të regjistrumë, që ushtrujnë edhe për qefe, kështu ka shumë, së më jasë milgjej. Amo për që garojna, në bëksin profesionist, jemi gjithsej 4 bëksjera, pa Robinin, dhe më thëmë Robinin është ekstra e kohë, ato me gjenë ekstra. Robinje që shi ambitorë, sa jo kanë dimu shambull përmendëm Ljoanin, Robinin, për bëksjerë shqiptarë atje, besoj ka dhe të tjerë shqiptarë?
Unë s'kam pas asnjë kontakt me Luan Krasniqin, nuk e di sa ndihmon ai. Po, kuptoj, është emër shumë i madh i boksit. Po, normal, pa dyshim, është emër i madh shqiptar. Unë jam, domethënë, ka una, domethënë, i takoj Anës Robin Krasniqit. Unë ka përkohë jashtëzakonisht. Jo, e pata fjalën kuptimin që sa është më e lehtë për një shqiptar me deportu atje, duke ditë që ka boksiera që me vërtet kanë qenë të suksesshëm. Sa po e ndin ato edhe a ka shqiptar të tjerë, koleg që jeni në klub që janë shqiptar? Po, ta shigaron janë gjithse janë shqiptar, është lloji i Robinit, është qendrimi, është kushërimi i Idioli Dojës, kushtrimi edhe një shqiptar tjetër, është Yusuf Kelmendi. Na ka, domethënë na katër shigarojnë në boksin profesionist jemi shqiptar. Domethënë atë do të thotë ka ende talenta, ka ende ende të tjerë që pas Leonit e Robinit do kenë mundësi kështu me na përvacu sa më mirë. Mirë, do më të pyetë diçka sa është e vështirë me qenë boksier. Kështu sakrificë shumë e madhe, besoj nevojitet edhe shumë pune, shumë gjumë, pushime, ushqim të mirë e gjitha. Me për shumë fjalë është e pamundur, për shkak se çdo sen duhet me kun strikte, se do më thonë do të me pos ushqimin ekstra, do me pos fjetin, do më thonë qysh duhet taman, ju si hajt sot po dal notën, se lodhë në një erë, po shkaj s'koli dhe, edhe treningë është ekstra, do më thonë. është shumë e fështirë, përveç kësoj, një problem që bështirë që ka është dieta, që aja shumë hajki që për mu personalisht. Po, se që më smishtu pesh. Normal, duhet shumë sene mi, do më thonë, kovizu, shumë sene që në sheshme nuk gëzëm i ungrë përveç proteinave, e kështu. Që është një ditë e jotë ja që se nuk jemë punë atje, si boksier? Sa të gjosh, ki vërapim të mëngjesit? Normal, po, gjuna radhë qofsh të gjysë, shtotë mëngjes, shpesher bëj vërapim gjatë, po, do më thonë, nuk bujnë edhe shpesher vërapim gjatë, bujnë edhe, do më thonë, një sprint, a mu shtojnë edhe teknik mëngjes, ta normal, mas dite e kina edhe një orë gjysë gjumë, për shkak më regeneru trupi, ta një kina edhe prej shtotëve, do më thonë, salën e Robin Krasniqit, që shtrojnë gjithë bashkë, atë, do më thonë, teknik, forcë, gjithat bashkë. I përmende proteinat, për më interesën shumë, kom pa, për shembull, Joshua, një prej boksierve më të mirë në botë, ose për më zëmë thëmë kështu më i miri, po, për shembull, thot, një boks pa ushqim të mirë, po edhe kundër ta është shumë e vështirë. E përmende proteinën, ndoshta, për shkak të kategorisë më tëngë kështu me shtu, ndoshta peshë, me shku ma lartë, apo dëshirën me qëndru në këtë peshë? Normal, edhe këtë... Sa ka kapacitet të trupi këtë? Po, normal, për diri sa, dhe më thunë, sa ma i letë, sa ma i gotë, është pak ma letë për ty, dhe më thunë, e ka një përparësi që janë ma gjotë se këndëshori, për diri sa nuk e dikë shumë vetën me dietë shumë të furt, edhe dhe më thunë, një kësështë trening shumë të furt, se kur bënë trening furt, vynë edhe ushqimi i mirë, se një ofë dy dhe dikë është mu nuk mund shasme livrit, kalën ludhje. Unë vetë personalisht menej edhe që ndeshe me bu këtë kategori, ta në besoj hypjen një manal, dikon dhe është 66 gjysë, ta man me shtu proteinat ma shumë, me bu dhe muski ma shumë normal. Mirë, flasim tash për datën 5 gusht, ku edhe Robin Krasniqi do ta ketë duelin këtu në Prishtinë, do tjetë shtu shumë andryshe edhe për juve që keni buksu atje dhe besoj që do të ketë shumë publike dhe do ketë shumë të interesuar me kënd do të garoni dhe... Pëse keni të shirë kështu me gëzu masën këtu, me vitore? Po, unë e kam personalisht një turk këndëshorë, është boksjeri mirë, është luftarak, është i përgadit, edhe gjithësëse i jam shumë krenor që marë pjesë në këtë garë. Sa runde dhe t'jem? Është 4 runde. 4 runde. Po, pasi që është halo, jam meqën e 4 t'jem të bu, dhe më thonë. Mirë, ku më tënë me shku? E përmende 66 kg-shin, ta shedhe në Prishtinë, me këtë fitore do kesh mundësi të hapën rrugët këto, pasi që është turne zyrtare dhe normal është që rezultatet një. Po shpresojmë të me fitore dhe besoj, shumë, edhe ta më thonë, po këshyrëm, e kina një në fund vitit, të këngë në tur, besoj, në Gjermani, ta në ka dalole me këshyrë me bu titullin në Gjermanisë, nëse të nëzutit dhe të Evropës, pëse ju. Për një ashtë 2-3 vjetë. Mirë, kolegë të tjerë, shambull, në Kosovë, ju preferon me shku shambull në Gjermani, në drejtem kështu të sportit, me u zhvillu, zhvillohen sportistët të rrimë, po flasim tash për boks edhe këto, kemi Donjetën që është në të këfemrat edhe ka boksjer të ndryshëm, bësej edhe duke e di që vjen nga kjo tokë edhe bësej që... Kemi talent, sidomos e tradit në sport. Normal, nëse menojnë me shku për
profesionalizëm si futboll, se edhe në futboll ka profesionalizëm, për kushte, për kështë normal, ja kështë preferu. Së më i me thonë dyqysh se të gëllaj shumë keq nëse tam shkonin në Gjermani, në Evropë, me luën vendin tëmë, po gjithë se cilë e këqyra të armën e vete, edhe normal nëse ti arrin jashtë dikon, mund shmi ndimu dhe vendit tëmë. Këto, përvesh kushteve, të fështira që jenë edhe së përcejkën në cilën sport, për në përgjësi sportet, kërësia jenë pak a shumë të korruptum, nuk jepin atë sa morën, ose atë sa meritojnë sportisat, ka është që shë përmenë edhe vetë do njëtën, ka dhe shumë sportisat jenë si në gjudën, si në basket, si në futbol, që jenë shumë talenta, për kushtet jenë të mjerushme. E normal, okej, deri 20-25 vjetë, i mon boba, diqysh mu dikur, s'munët me morë vetë, ja du me morë mërgimit, du me thë rrugën për mërgime punu, punë krohët, ose këtu nëjë punë tjetër, se nuk ka të ardhme, pëse përket. Ka aty këtu nëjë kështë që paguat, po ju se meritojnë. Êshtë të fështirë. Mirë, unë të falenderoj shumë, nuk e di a ki për dijet, po mjeshtri ka përgatit dhe qëka kështu që në fund të ftojmë kështu me kërku, pëse po s'dija atë bojmë dëmë ty, a jo kështu. A ki me orarë. Kënë borë, se qëka është. Borë, qëka është me dijon, përgatit një dhe qëka kështu për... Ka pesh ku jemi këtu me shefin për Shqipëri. Ta më lidhë, da? Normal e kam kuhër, kërë e hovë është në sezonës me ofrisht. Dhe të qëndrosh me një diri në fund të emisionit, pra. Po, dhe të qëndrosh diri në fund dhe kështu, ose pra pa kamerave kështu, e kërkojmë bashkë. Falim dhe e rëshë. Falim dhe e të ju bashkë. Kështë dhe kënatësi.